Ja, unë veç për thëmë, për i bëjt fola do dëve që për reklamuhën, apë din? Po? Shqyrë nuk ja ka dhonë zotin mu desh që i sojë, se për t'kallë dhe ketë dhe për tete. Në që këni e nëjë mështë. Që shje big? Mirë, ti shje... Që big në ona, big mama. Të dy. Uha, big që shje? Mirë, falim të vetë. E kumet big baba atëherë. Ha? Big baba më ra paskene. A, big baba më ra paskene. Për i pasha zoti mu bazua, adinëm, big mam, me shku tekst. Banez del. Banez... Konga duhet tjetë... Po dhe... Tre sahat. Uha, edhe me duaj funa, kjo për selfie, se vesh një nuk e nxanë, se nxanë vesh... Jo se... Ka bua dhe kjo operacione plastike? Ko është plastike? Jo. Pa që ka nevoj tjera operacione plastike? Që i ka fri buz, ti ka... Prit. Qysh? Kom bua operacione, ama une nuk i kom shtu. Amo? Unë i kom smoklu. A dini... Si avoj shë e kësojnat pak. Po i kom rrujt se... Kër i smoklova mi vënoj ti... Që të këngëtore që kam bua, që i në frye. Krejt prej që tu e kalmor materiali. Ja, qenë një të to, dhe që materiali bigit! Jo vetëm të këto, po edhe këto për ke unë kanë marë. Pse i fryshe ti bush, qa kështë nevoj? E, të kalëzit drejtën? Ja, mësëm kalëzit, pse i fryshe urna? Të kalëzit drejtën, a ti pse i fryva? E, unë hinë në tripa, thash hajde dhe. Pse, kryt po bojnë, po bojnë, unë hini vete. Pendje, pendje, po më karam, më se kam. A ti kamer ma vesh pak që ti kamer ma vesh pak? Kam e t'i cofe vogën, se unë i kom pate vetë natyrale. Edhe kotë, shkova ke i doktori, thash, frymi edhe une, mos po jes mangit. I fryva, kure pash vete... Pra do t'ja fri buzën t'u fryva, patja. Kure pash vete, si travestit, që u bona, muaj ftyra, ka pa doktori në... Kur dëm heket kjo buza, se dhe vitët dhe të pysë. Ta, 6 mujë depresisht, tal nga dal më ram vete, shi qërë zotit e kom bo. Po edhe është luks qef, kush do në të bënë, unë nuk e... A vërteta? Po mre, po pëse jetë që dole... Unë e bërë shaka për atë pjesën, normalisht për atë pjesën tjetër, se ti se ke kompleks. Që dole i kom fliti? Jo, i kom bërë dhe buzët, kom bërë dhe botox, kërët i kom bërë mërë kërë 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 Po vëlloj, këm frye, krejt. Kuj kiti këtë? Kënd? Këta, këta. Këta i lashën shpje, vëlloj se fëmija së minallën. Këm i lërë. Ta nënë ti pëdel shpesh. Po? Ja le këtu e jashkëve, ta shpi, javloj, javlovish. Vë, dje ja këm lojshin në panorën me e se nipa. A ti jam të une? E shkuat të ksyje, hop, hop. Ti e vëlloj, këto për të kalëzhe kësha që unë gjinë në këllëgji. Se? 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 Fëmija, si t'lindin. Oh. Mene, o, nja, luke, luke, luke. Big, brava, loj, qëra, tim, pilqen jo që je i lirë. Pa. Jo i lirë, shtu për vitri që liru në sanët, për shtu e lirë. Pa mënej që shërën, abëdin, i artiste ta, man artiste. Absolutisht. Në kosë, nuk mon staf, abëdin, është për di e lirë. Edhe shtu bërta kështa? Qysh? Edhe shtu kështi jasja? Hajtë të usëm në dhe pak sa birë në lika. Hajde, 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 hajde shkodin salon, hajde të këshyri krejt njere se ka gja fërti pas ke bodat. A po donë me më këshyrë? Unë edhe këtu se kom problem. Njere se vesh pak të djollë se ka kiri, e kështë për bjetë lega nëjësa. Big! A di që kur kemi qenë emisionin e saj, hej Bigu, pëse se ke vazhdu emisionin vërtet? Ka qenë shumë i shikuar një emision fantastik. Puna pse e ndërpreve emisionin ishtë kaku se unë ushë për ngulla për në Turqi. A, në përmjën përshkove në Turqi. Edhe u këtheve pakës kisha një periud jetës time ku kisha nevoj t'ja për kushtim jetës private vetës time se unë prej moshës tre kom qenë në për televizione, në për mbramje, me kankë. Shu që duesh të pak relaxohem edhe mendoj se hyna me një gjumë pakësit gjatë edhe shofë se ej, Big, që auto ndodhë me ty, jesh duk. Kështu që jam aktivizu sërrisht. A, do të fillosh? Po, do të filloj edhe me emisionin, kësmet me shtator, po njerë primare për mua është muzika edhe kanga, ma të cilën e kam fillu. A, di që e kemi shtëri mihrin me Bigun. Në emision, ka qenë emisioni me i shikun ka qenë. Edhe kena shtëri mihrin, kena fillu me gjveshme, i pakuje në operacionet plastike. A, që e ka thonë e dirom ma kësoj? Po, që e ka thonë? E ka thonë, më rekum një për Big Mamen, vesh pëse ka ke Big. Po e vet nga që e mërin ato aty da. Hej, a i më tha mu me gjithmen që e nke Big. Po kure pash edhe unë atë e thash, unë e Big po se po edhe ti ko gja Big ko ke. Jo, ko gja Big ko ke. Vesh përmdo këtë pëshë këto na em. Ja të qërtu burin, të ko burin. A, të këmë thonë petë, a, i komë të i po. E, Big, Big. Mirë, kjo është, a, ka tha një regjisor, sa bukur e ka thonë, ka pëgjiu kur tha, kjo është e vetëmja Big këngëtare, edhe në duki edhe në këngë që këndon këngë të lehta. Po. Shumë bukur e ka thonë. Po, është e vërtet. E, Big. Haja. Qa pesi qënë kështu? U mytu më këshur kënej, u mytu. Marove, marove. A pi lakmona? Jep, qështjem konë 72 të vetën e përdejtë. A vetje konë, a? E qka u botën?
Ço botën. I kalon shtëpi. Jo, pash. Ja gansos. Jo. Ja gansos mia ato ta patu. Patunik me burrën e roshën therra, po shpërtheva. Mirë, ato i pas ke lënë të shtëpia, se fëmia ti kanë, e këto ku i ke lënë? Ne, më shqiptarë vijë fryrë mëra, pa këto këtu fryrë e në himë mrena. O, qëre, është mirë me pas që të, gëmue, shi që të ti i kije. Pa. E, së në pisho pilot, të në herë mëre, se për selfie në që në përbona dhe, selfie është i mirë, tash, a bëdin që të leze qëmë, tash se del e pas një selfie. Qita, e qita që ko? Jo, selfie belfie. Pa. Selfie bëthfie. Qysh, qysh? Selfie bëthfie. Bëthfie. Qysh, qysh, raj. A dojna me pyt bashkë Bigun, kong të reja i ka bo shumë interesant, po. Bigu me kongën e fundit ku keni përdore dhe kalashe. Pse keni përdore ato? Po, shif, asaj trupit tim edhe natyres tim e i njën dhe Gulinovi ta kemë aty. Po, prandaj, pse kalash, ja Gulinovi, ja mitralose. Po, Veterina, që kënë veterina. A beson se kërë kemi bo kangën, nëse kangën e ka realizu Besi atje në Shqipëri, krejt ka qenej organizator, edhe ma qonë tekstin e kangën, realitet njerë vetëm e ndigjova se në Mirë Shavesh. Unë e Mirë Shavesh me Temira. Tha shoki tekst të Besi me Temira, me Temira. Me të Majra me konë, Majri shkam, paske me të Majra. Edhe më thot Besi me Temina, thash qa burë Temina. Temina edhe unë për herë pare mora vesh, me Temina qenka me Dzidza. A me Dzidza? Me Dzidza, me gurrës. Si me Temjana. E, me Temjana, po, me Temjana, me Temina. Uja, ja! Vëtaj? Vëtaj? Gjibon vëtaj? Ku që me gjipa, që të? Mos e të lëvejt. Valla bre, keni një gjuhë interesant. Shumë të mirë. Valla të mirë e kena. Dialekt, pjesë, dialekti. Dialekt, unë mendoj se dialekti më i bukur i Tetovarqes edhe mas mirë ti shkon këngve. Ja, po. Këngve dialekti Tetovarqes. Tash nuk du të bëmë lokaliste, ama... Kur këndësh më... Te nash konga 3 minuta, me të këty në 5. A ke po që shëka na e marrim nusën me kere me... Me... Me kere me kije, me kere me... Me qëtë qomët. Me qëtë qaminët. Me rabë e marrim. Me rabë, me rabë. Unë e përshkoj, se kemë gërante dhe pytje tjera, këfëfti që të se flekte lakta, përshkoj, përshkoj, se kam i qenë mi puna, përshkoj fëmija, se ne... A po, a? Se a haleje të i mojtë, a? Pa, pa. Beg, më modhe shtypit, më modhe shkrimit, më modhe shtypit, më bëve gële shkrimit. Hajt, beg, mama, shini për shmira. Hajt, shini për shmira. Interesante. E me gason? Me gason, po, gason dhe ta përshëndes edhe pse sot e këndova vetë pa gason këngën, me gason nuk jam njoft. Gasoja është një djalë nga Gjilani cili jeton në Zvicër, për momentin është në Zvicër, pra nuk është tu. Ka dash të bën një këngë, e kemi një shok për bashkët, e thirë atë, du me Bigun, bëj një këngë, po, edhe vendosëm e bënëm këngën bashkë, e bëm videoklipin e realizum, pa ashtu unë dhe të falimendërojmë se edhe kam thënë disa herë dhe shumë herë dhe të them, prej ati bashkëpunimit mu më mushtu edhe një mik tjetër shpije, Gasoja është bën një pjesë e jetës time, është bën një pjesë, si them, familjes, një shok, cilën çdo ditë kam patjetër të raportoj se ç'a bëna, ç'as bëna, si e, si kalon. Kështu që kam fituar një mik shumë besnik. Një mik. Një mik shumë besnik. Se këto gazeta ta përshkruan, ta gjetën, ta citën. Gazetat në fillim nuk e njifnin Gasën, edhe bën një etiketë të Demek Big Mama Shën Valentinit e feston me atë. Pile mora thash demantoj, thash nuk e demantoj, se do del kanga ta kuptojmë vetë, mos e qashë, ashtë me të tajo. Bigu, ishte shumë bukur që të kishim sonte në spektaklin. U kry kasha! Dhe na kështë jelë dhe kanga dhe ritëm dhe hare, Bigu poliperformante gjithere. Po, se do t'aj apin fjallin për kanga, për seri do t'a këndosh? Pa tjetër, me gjithë qef ka marrë këtu pëse mos këndaj. Ishte knatësi që të kishim të. Faleminderi shumë, ishte knatësi. Faleminderi. A e di që do skena shumë? Nuk e di. A e di që në këto vite skena zban pa ty? E di se...
Unë ju du shumë, unë e di se...